Do të flasim bashkë me zotri Fisnik Kushumlejoj, cili është kryeredaktori revistës Mjeku, e do të flasim rreth revistës në përgjithësi, historiku të saj e gjithçka sa i përket revistës. Zotri Fisnik, është kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit. Gjithashtu edhe për mu. Ndoshta e kishim nisë fillimisht pak me ju, jeni mjek, jeni specialist patolog. Po. Edhe pas po kalojmë tek revista. Pra, profilim profesional është mjek, patolog për nga specializimi. Patologia është një nga disiplinat mjekësore cila mirët me kryesisht bazohet në ekzaminimin mikroskopik të mostrave të ndryshme që mirën nga trupi i njeriut, i shiqojmë me mikroskopi, vlerësojmë ato veçorit morfologike të cilat ne i shohim dhe në basë të tyre japim diagnozën. Një pjesë e madhe praktikës tonë rutinore mirët me diagnostikim të tumorëve, pra mostrat indore që na vinë nga salat e operacionit edhe nga klinika tjera, i vlerësojmë në fillim se a janë tumorale apo nuk janë, dhe në qofë se janë tumorale, qëfar tumori është, qëfar profili e ka, qëfar si klasifikohet. Dhe tani vitet e fundit, me që ekziston kjo metoda e trajtimit të personalizuar, ose pra terapia personalizuar, atëherë ne përcaktojmë edhe parametra tjerë molekular në bazë të cilave përcaktohet terapia për pacientin e caktuar. Kështu që patologjia në fillim tradicionalisht ka qenë një disiplinë morfologjike, po tash kohët e fundit ka ecë përpara me metodat molekulare, të cilat neve na bjen për obligim që t'i realizojmë në laboratorët tona, në mënyrë që të përcaktohen ato parametrat e rëndësishëm për pacientët, bazë të cilave ata e marrin terapinë e tyre të personalizuar. Jo vetëm tumoret, patologjia studion edhe proceset tjera në organizëm, ka edhe smundje tjera të cilat diagnostikohen me metoda histopatologjike, smundjet e ndryshme të lëkurës në momentet të caktuara kanë nevoj që të miret mostër dhe të dërgohet në laboratorin e histopatologjisë për të caktuar tipi i dermatitit, tipi i smundjes së lëkurës, disa raste, disa smundje të zorës, të lukthit, duhet të miren mostra nga trakti tretës dhe të ekzaminohen me mikroskop në mënyrë që të vërtetohet se çfarë lloj smundje jo tumorale është në pyetje dhe në bazë të cilës pastaj edhe bëhet trajtimi i pacientit. Ekzaminojmë disa raste edhe lëngje trupore, të cilët miren nga kavitetet e ndryshme të trupit dhe atëherë ekzaminojmë me metodën e citologjisë, shohim qelizat, natyrën e tyre, çfarë natyre kanë, a e natyrë inflamatore, a ka natyrë tumorale, e kështu me radhë. Pra, patologjia e ka një qësh në vete aty në aspektin e diagnostikimit, po edhe ka rëndësinë madhe impact. Zdo të thëja shumë qësh, se baja ki për të ardhë deri tek diagnoza, po. Duhet kaluan shumë procedura, në këtë rast nuk është që është qosh. është e vërtet, është e vërtet. Unë kam dëshirë me e kuptu mjekësin si një lami multidisciplinare, ku të gjithë e luajnë rolin e vetë, dhe se cili e ka atë pjesën e vetë, atë katrorin e vetë të rebusi, dhe se cili do të thotë përmes punës e tyre, do të thotë në sinkron me njëri tjetrin, ndikojnë në mirëqenjen shëndetësore të popullatës, të themi kështu. Revista Mjeku është një nga pjesë, le themi, e juaja. Një, pra, ne me revistën kemi startuar në vitin 2021, në janar. Revista Mjeku është revistë e Odës e Mjekëve të Kosovës, dhe aty i ka fillet, do të thënë me iniciativën e kryetarit të Odës e Mjekëve të Kosovës. Qëllimi ishte që ti rikthehemi revistës Praxis Medica, e cila ka ekzistuar para 30 vitesh e më shumë, ka qenë një revistë e cila ka qenë e përbërë nga raportimet rastit, që i quemi ne case reports, artikuj të shkurt shkencore tjera,
Dhe ideja ka qenë që, sepse ishte një ndërprerje, ne nuk kishim revist për një kohë relativisht të gjatë, atëherë ideja ishte që ta kthejmë revistën në duart e mjekut. Mirë po, në vitin 2021, kur u emrua këshilli redaktues dhe në takimin ton të dytë, atëherë diskutuam se çfarë strategjie, çfarë imazhi, çfarë misioni do ta ketë revista, çfarë imazhi do ta ketë revista, çfarë substance, çfarë do të përmbaj. Dhe ne e pam të rëndësishme që revista të ketë natyrë, të jetë natyrës informative, dhe të organizohet në tema bashkë, ku çdo numër e ka temën bashkë, rreth të cilës do thotë janë organizon artikujt të cilët i takojnë atij numri. Dhe krahas temës bashkë, e cila përbën shumicën, pjesën dërmuese të substancës së një numri, gjithmonë kemi edhe këtë kapitullin aktualitet, ku i shtjellojmë disa aktualitete që ne si redaksi shohim të rëndësishme, që ti paraqesim në revistë. Një kapitull tjetër është këshilla juridike, ku ne për çdo numër shkëpusim këshilla juridike mjekësore për mjekët, pra këshilla juridike për mjekët dhe për pacientët. Në mënyrë që lexuesi të marrë informata se cilat janë të drejtat e tyre dhe obligimet e tyre para ligjit në çështjet që lidhen me shëndetin dhe në çështjet që lidhen me profesionin e mjekut, në ushtrimin e profesionit të mjekut. Pastaj është edhe pjesa në fund portreti një mjeku, ku ne i kujtojmë doajenët e mjekësisë kosovare, disa të cilët nuk janë më në mesin tonë, disa të cilët janë mesin tonë ende, të jo të pensionuar, e kështu më radhë, dhe në këtë mënyrë e tregojmë historinë tonë, tregojmë bagazhin, pedigren, të cilën shëndetësia kosovare e ka. Kemi pas synim edhe më herët, edhe ende e kemi synim që të kemi një kapitull i cili është që quhet shkencë, ku na vin neve artikujt, ku vin artikujt shkencor. Dhe kështu të artikujt që janë po, artikujt shkencor të cilët do të thotë ku për shembull mjekët kolektojnë të niveleve të ndryshme të do të thotë hierarkisë bëjnë studime të saktuara dhe ata i publikojnë në revistën Mjeku. Por qasja jonë ka qenë qasja tipit bottom up, dhe të thëtë të fillojmë me gjanat bazike dhe pastaj të ndërtojmë në bi një fundament të mundësish sa më solid dhe sa më të shëndosh. Dhe në lidhje me këte, ne nga hapat e parë që i ndërmërëm ishte në fakt edhe përpilimi regulores e revistës, sepse rregullorja e mundëson një korniz të punës dhe e mbron revistën të themi nga kontaminimet eventuale sa i përket artikujve, natyrës artikujve, tipeve të shkrimit, dhe të thotë e mbron revistën nga degradimet në kuptimin, sepse ne, ju e dini se çështjet e ndryshme shëndetësore, në shoqërinë tonë, fenomenet e ndryshme që kanë të bëjnë me shëndetësinë, disa i trajtojnë në aspektin e dramës, disa tjerë i trajtojnë në aspektin e të arriturat të reja, çka është bërë, e tjera, kështu me radhë. Kurse revista, redaksia e revistës Mjeku synon që të ketë një kornizë ku tema trajtohen në mënyrë të kontrolluar, në mënyrë të faktuar, të bazuar në shkencë, e kështu me radhë. Dhe, për shembull, numri i parë në vitin 2021 që COVID-i ka qenë aktual në atë kohë, dhe natyrisht se rrjedhoja e saj ka qenë që numri i parë të jetë për COVID-in në 19. Po. Dhe ju e dini se sa ka pas kontraverë, sa ka pas kontradikta. Sa ka pas edhe mos informacione. Sa ka pas çfarë breshër informacione ka qenë në internet, dhe realisht lexuesit sepse interneti është mediumi kryesor tani i marrjes së informatave, dhe sa nëse në çfarë labirinti kanë qenë lexuesit, posaçërisht ata që nuk kanë përgatitje profesionale mjekësore, shëndetësore,
Dhe ne e kemi pat arsyeshme që të qesim një numër në të cilin do të japim artikuj ku do të informohet jo vetëm lexuesi që është, domethënë që si takon fushës së mjekësisë, po do të informohen edhe vet ata që janë brenda në sektorin shëndetësor. Mjekët e niveleve të ndryshme, infermierët, studentët e mjekësisë e kështu me radhë. Dhe kemi prodhu, realisht kemi sjell një numër të artikujve, të cilët i kemi realizuar duke i kontaktuar ekspertët e fushës, personat të cilët ne i njohim, i kemi përdorur njoftësi tona, dhe sepse si komunitet mjekësor që jemi relativisht i vogël, me që Kosova është shtet i vogël, por e dim kush është kush në cilën lami natyresht, dhe ne ashtu me i kemi kontaktu në disa raste kemi pranu, kemi pasqyru aktivitetet vullnetare, për shembull të studentve në kohë të pandemisë dhe të mjekëve të ri, e kështu me radhë, dhe kemi dalë me një numër i cili konsideroj se ka qenë relativisht i suksesshëm për kohën. Dhe pastaj kemi vazhdu me numra tjerë të radhës, në të njëjtin stil, me të njëjtin strategji, që të vojmë theks profesionalizmin, argumentin shkencor, argumentin profesional, me qëllimin e informimit të drejt, me qëllimin e krijimit të një ekosistemi kështu të mirëfillt, profesional, informues, të cilën ne kemi konsideruar se nështëta ka mungu dhe nështëta ka qenë një shprasirë të cilën ne kemi dasht me plëtsunat në drejtim. Mungeli mendja tek regulorja, që po supozoj në brenda kësa regulore ka dhe udhëzus për shkrimet, për shkrimtarët, për ata që duan të kontribuojnë kundrejt revistës. Këtu në këtë rast përfshin referencat, fjalet e gjitha këto më rend. Po, falënderit për këtë pytje. Regulorja dhe thotë e përfshin edhe këtë, që ka thatë ju, dhe kjo bile ka qenë, konsideroj se ka qenë një prurje rëndësishme, jo vetëm për revistën Mjeku, por realisht edhe për botën akademike këtu në Kosovë, sepse ata të cilët janë të involvuar në procesin akademik në Fakultet Mjekësisë, Universiteti i Prishtinës, apo edhe kolegjet e fakultetet tjera, ata publikojnë dhe e kam pjesë të ngritjes së tyre akademike, e kam publikimin po. Në revista të ndryshme. Por realisht, ka mungu një dokument i cili i definon tipet e artikujve dhe cilat janë kriteret për ato tipet e artikujve. Dhe ndoshta nuk e di sa mund ta kem gabim, por mendoj se dokumenti i parë i cili i ka përmbledh në mënyrë më të mirë dhe më të thukt definicionet e tipeve të artikujve, kriteret e tipeve të artikujve, mënyrën e referencimit, e tjera, është ky dokument të cilën e kemi ne, kjo pjesë e rregullores së revistës Mjeku, që i përcakton kriteret e tipeve të ndryshme të artikujve, dhe këto e kemi edhe online, fillim e kemi publiku online në webfaqen, në seksionin e webfaqes të Odës së Mjekëve të Kosovës që i referohet revistës Mjeku. E tani e kemi futë edhe në regulore, këtë do me thonë pak para vitit ri, kur në është kërku me, dhe thotë me bo plasim ndryshimin e regulores që me futë elementet rejnë në regulore dhe e kemi shvizu rasin, kështu që mendoj se është bo një punë e mirë edhe në këtë aspekt. Mirë, u tha pak më herët që mjekët, studentët, gjitha ta le themi që në një formë ose tjetër merren me shërbimet mjekësore, a ka mundësi që edhe të tjerët, ndoshta edhe personat e rëndom, të kenë qasje, akses në revistën, ndoshta edhe pse jo, të lexojnë, të informohen? Jo vetëm qasje, por realisht kanë të drejtë edhe të shkruajnë, ne kemi shkrim edhe nga pacientët. Kemi pas në numrin e dytë të revistës ka qenë tema bosh ka qenë onkologjia. Ne kemi pas artikuj edhe nga pacient. Kemi pas artikuj nga shoqata të cilët miren me përkrahjen e pacientëve të mbijetuar ose që trajtohen nga llojet e ndryshme të kancerit. Është shumë lehtë të navigohet deri tek revista Mjeku. Si zakonisht, google.com edhe e shkruani revista Mjeku, opcioni i parë që ju del, e selektoni, e klikoni në te, edhe do t'ju navigoj tek pjesa
e uefaqës së Odës së Mjekëve të Kosovës, respektivisht pjesa e revistës Mjeku, dhe aty do t'i gjeni 8 numrat e revistës Mjeku, të cilët ne i kemi botuar për 2 vite. Revista Mjeku është botan çdo 3 muaj, dhe thot është revist çdo 3 mujore, që do thot se botohet 4 herë në vit. Një vit e logarisim një vëllim, dhe një vëllim i ka 4 numra. Pra deri tash, me 8 numra, 2 vëllime, jemi fut në vitin e 3, do të kemi numrin e 9, që do të ketë titulli temës është kockat, dhe tema do të shqelloj tematikën e smundjeve dhe patologjive të sistemit osteomuskular. Bukur, kemi pasur javën që shkoj, në fakt kemi pasur mjek të cilët kemi bashkëpiseduar le temi disa prej çështjeve tyre. Ndarjemi të fakt e kjo pjesa e temave, keni pasur tema të ndryshme, juve personalisht ka ndonjë temë që keni kontribuar ju personalisht, po ndoshta edhe ju ka pëlqyer më shumë ti. Në cilësinë e kryeredaktorit, më takon që në çdo numër të kem pjesën e fjalës kryeredaktorit. Ashtu se në çdo numër, praktikisht, sipas definicionit, më takon me plotësu atë pjesë të pjesën e fillimit, që është fjala e kryeredaktorit. Unë, me që nga profesioni, nga pregadita profesionale më e ngushtë i takoj patologjisë, më ka pëlqyer relativisht shumë numri i dytë që është onkologjia. Mendoj se edhe në aspektin e dizajnit të balinës ka qenë goxha mirë i realizuar, por edhe në aspektin e kualitetit të artikujve të cilët kanë qenë aty. Numri për smundjet kardiovaskulare ka qenë gjithashtu një numër shumë i qelluar, dhe ka artikuj shumë të dobishëm, ka pas artikuj shumë të dobishëm dhe shumë të vlefshëm. Pastaj kanë qenë gjithashtu edhe numra tjerë, për shembull numri i për kujdesit parsor, sepse kujdesi parsor është një kujdes, një pjesë, një hallk shumë e rëndësishme, realizohet në qendrat e mjekësisë familjare, është aty ku është kontakti i parë i qytetarit me mjekun, dhe nga ai vend triazhohet tutje, është hallk shumë e rëndësishme. Për këtë arsye edhe ne ja kemi kushtuar në një numër. Pastaj kemi pas edhe numrin për shëndetin mendor, një numër tjetër për smundjet neurologjike, dhe së fundit, tema fundit ka qenë për diabetin, për smundjen e sheqerit, edhe aty kemi pas një numër të madh të artikujve dhe të shumë të mirë, shumë të dobishëm, për çka unë realisht edhe i falenderoj shumë nga zemra të gjithë ata që kanë kontribuar me artikujt e tyre të dobishëm në këto 8 numra. Se pa ta, realisht, revista nuk realizohet dot. Mirë, kush janë pjesë e redaksisë në këtë rast, përveç ju që jeni kryer redaktori, ka pjesëtar të tjerë, po besoj që... Redaksia është një dream team, ashtu unë i referohem dhe ashtu komunikoj me... Grupi ëndrave, a? Grupi ëndrave, është një... Tani, do t'i përmendi disa emra, do të shpresoj mos ta dedikon onash. Fillojmë Lul Raka, profesor Lul Raka, doktor Faik Hoti, doktor Nasir Gjombalaj, doktoresha Ibadete Bytyqi, doktoresha Dafina Bytyqi Shabani, doktoresha Edea Blyta, doktoresha Linda Çarkaxhiu Hysein, profesor Elton Bahtiri, me sa e di, po tani e kemi edhe një antar të ri, profesor Astrid Hamza. Këta e një grup mjekësh nga profilet të ndryshme mjekësore, kemi kirurg, kemi farmakolog, kemi internist, kardiolog, specialist mjekësisë familjare, mikrobiolog, specialist të shëndetit publik, kemi doktoreshën Edea që është më e reja, është doktoreshë e mjekësisë. Do të thotë kemi mjek nga gjenerata të ndryshme, po kemi një laramani kështu të mjekësh, po e kanë një gjë të përbashkët këta, e kanë vullnetin për të dhënë pak më shumë
se sa vetë profesioni veç ajo puna rutinore që e realizojnë ata për çdo ditë. E këto përpësoj që e bëjnë me pasion, se për ndryshe, po s'pa dashni aty nuk... Ata e bëjnë me... nuk ka ekip pa bon sens. Dhe ne, unë kam fatin e madhë, që e kam një ekip të tilë ku ekziston mirë kuptimi, po edhe ku ekziston pasioni, besa ku ekziston edhe bagazhi shumë i dobishëm edhe në aspektin profesional, në aspektin akademik, dhe humanizmi. Mendoj se ky grup i përfshin të gjitha këto dhe unë jam, sincerisht jam shumë i lumtur që punoj me një grup profesionistësh dhe akademik është të tillë. Dhe jo rastisht e quan grupi ëndrave, prandaj, kështu që po e kuptojmë. Mirë, ndalim tek pjesa e lexuesve tani, se më intereson sa është interesimi i lexuesve, sidomos kur u tha pak më herët që gjithçka po bëhet online tashmë. Edhe shumë pak e marrin të lexojnë, le të themi, kopjet e printuara. Po. Unë konsideroj se pajisjet elektronike tash janë realisht dritarja kryesore përmes të cilit njerëzit marrin informacione. Mirë po në të njëjtën kohë konsideroj se leximi përmes pajisjeve elektronike konsiston në kërcimin ose marrjen e inserteve, fragmenteve të informacionit në shpejtësi. Në shpejtësi. Kështu, unë e konsideroj leximin në pajisje elektronike. Dhe ne kemi diskutuar këtë çështjen e printimit të revistës. Unë personalisht mendoj se gazeta si gazetë, si koncept nuk ka vdekur ende. Dhe ne tani jemi duke diskutuar dhe duke i pa aspektet logistike të printimit të kësaj reviste në formë fizike. Pse mos të ekzistoj kjo si revist në tavolinat në pritoret e klinikave, në pritoret e ordinansave, e kështu me radhë, në bi tavolinën e mjekut, e kështu me radhë. Aty ka artikuj të cilët realisht përbëjnë një vlerë shkencore dhe profesionale. Dhe në qovë se e lezon një artikull të botuar në fillim të vitit 2021, nga Covid-i për shembull, ato janë ende aktual dhe ende japin informacion të rëndësishëm dhe të dobishëm dhe të për të ushqyer të shpirtin tënd profesional, kështu më radhë. Dhe artikuj të tillë kërkojnë që të kesh gazetën në dorë dhe ta lexosh jo në formë të inserte fragmenteve, po ta lexosh prej fillimit deri në fund, ashtu si lexohet një libër. Pra, dhe në atë aspekt mendoj që ja vlen që revista të jetë të ketë edhe formën fizike dhe ne jemi duke diskutuar, duke i pa mundësitë. Idealja për mendimin tim do të ishte, sepse Oda e Mjekëve të Kosovës i ka antarët, dikun 5.000, diçka mjek. Po. Idealja do të ishte kur se cila reviz do t'i shkonte me post, me post do t'i shkonte se cili mjek në mënyrë individuale, dhe ai do t'a ketë aty pranë vetës, dhe do t'a shfletoj, do t'a lexoj, kurqë do t'a jetë në raft, edhe në raft mendoj se e ka dobin, sepse ka informata, ka artikuj të cilët janë të bazuar në udhëzuesit më aktual sa i përket diagnostikimit, trajtimit për cilës së smundjeve të caktuara, dhe ja vlen të mbahet edhe në raft si kur se mbahen libra tjerë. Është një gjë interesante se sa po doli revista numri për diabetin, dhe ne e shpallëm në web faqen dhe në Facebookun, faqen e Facebookut të Odës së Mjekëve, me njëre pata një komend nga një profesoresh e fakultetit filologjik, e cila kishte komentuar, kishte thënë, e lexova artikullin mbi shputën diabetike dhe mësova shumë gjëra të dobishme. Dhe kjo, kësi lloj feedbacku, për neve është një lloj indikatoris, deri ku po mbrin revista, dhe se e sheh se edhe intelektual tjerë, jashtë fushës e mjekësisë, gjejnë aty diçka të rëndësishme për të lexuar. Na të gjithë kam familjar, kanë të cilët kanë probleme të caktuar shëndetësore etj. Shumë e vërtet. Dhe mos flasim më për diabetin që po thuaj se çdo e dyta familje ka dikon në shumë e vërtet, shumë e vërtet. Ka njerëz që kanë familjar tani me rritjen e moshës mesatare, lajmërohet edhe demenca ose harresa e pleqërisë dhe un kam pas disa komente, kanë thënë
të numri për shëndetin mendor. Vetes mundjet neurologjike, kam marrë komente nga disa persona që e kom kuptu se kanë lexu, e kanë qelë numrin dhe kanë kërku diçka për prindjen e tyre, ose kështu me radhë. Kështu që jam i lumtur që, që revista Mjeku po i te i kalon kufit e komunitetit mjekësor, sepse realisht në fillim ideja ka qenë që revista Mjeku të jetë revist e Mjekut për Mjekun. Po, me emrin Mjeku. Mjekut për Mjeku, po. Mirë po del se po i te i kalon kufit e komunitetit mjekësor, dhe kjo më bën koqat të lumtur. Po dhe nonën tjetër na jep detyra shtesë në mënyrë që ta që të qirojmë ndoshta, që të shojmë ka do të evoluaj, që të ne jep ide, të thotë pa e sjell në jetë, po mos pa e sjell në jetë një revistë të tillë, ti nuk mund ta dish se çka kërkohet të tek. Mandej evolucioni realisht të çon në rrugë të cilën ndoshta edhe nuk i ke planifikuar, por feedback-u që e merr prej audiencës të shpia në drejtim ose në një drejtim tjetër. Ky, le themi, ky interakcioni i të tjerëve persona, që ndoshta nuk i përkasin komunitetin, është indikacion që ndoshta edhe ka nevoj më shumë revista tila në vendin tonë, ka ndoshta më shumë numra të mos jetë çdo 3 muaj, po le themi të jetë pak më shpesh e kështu me radhë. Po, në fakt, edhe kjo me 4 numra, ka qenë në fillimit ka t'inglu gogja ambicioze. Po. Me nxjerr 4 numra në vit. Dhe është dashur angazhim shumë i madh, sepse Mjeku posaçërisht ekspertët. Ata janë në parim, janë robër të punës, realisht. Ata janë konstant, janë nuk kanë kohë. Janë kanë probleme me kohën. Dhe ne ngacmojmë duke kërkuar artikuj për tyre, i largojmë nga ajo rutina e tyre, dhe duhet të jesh insistus realisht, dhe unë e praktikoj këte, kogja shpesh, dhe të tëtë jam shumë insistues, dhe ju qasim e tyre në format të ndryshme për t'ju kërku artikuj, pastaj me përkujtime, dhe rësot del artikulli. Kam, për shembull, edhe mjek kolegë në jashtë, të cilët, për shembull, disa jetojnë dhe punojnë në Angli, disa jetojnë dhe punojnë në Gjermani, disa jetojnë dhe punojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju kam qasë në mënyrë të njëjtë, i kam kërku me na dërgu artikull, por ju kam drejtu me kërkesën që të japin artikullin dhe të konsideroj si kontribut për mes artikullit. Dhe thëtë, nuk është artikullit cësën ata e japin, nuk është qashtje opcionalje cilin mund të adërgosh ose mund të adërgosh, por ne kemi nevoj që ju të bën një kontribut për një revist e cila, të cilin ne pëmunuam të bëjmë, të konsolidojmë, dhe nëse më pyet mu cili është misioni revistës Mjeku, për mu, misioni revistës Mjeku është që përmes të promovojmë kulturën e shkrimit dhe kulturën e leximit në komunitetin mjekësor, promovojmë komunikimin e mirëfillt profesional dhe të përmirësojmë ekosistemin në të cilën profesionisti mjekësor punon dhe funksionon. Kjo është pak a shumë, dhe të thotë nuk është vetëm qashtja e një reviste, e cila i ka një artikull, informon komunitetin ose informon profesionistët, por është diçka më e thellë, dhe me dhënë ka të bëj me përmirësimin e ekosistemit të punës, të funksionimit të mjekve, të komunikimit të mjekve kështu në radhë. Sotër Fisniku, një falenderoj për gjitha informacionet, sepse dal nga dali ka ardhë dhe fundi bisedës. Është e kënaqësi t'ju kemi në studio e gjithashtu t'ju ndëgjojmë gjithë shka rreth revistës Mjeku. Ju uroj shumë suksese në numrat në vazhdim, edhe që po shpresoj që ekipi të shkoj e të rritet në numur edhe kontributet jetë sa më larmishme ashtu si që ta. Falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi. Falenderoj shumë.